Mos flasim pra tjetrin me 10 radhëfime që kanë dalë gjithë tendrat e dynjas. Ky zotria që ngrihet edhe bën këtu si mish shqetësuari. Në përgjimet e prokurorisë italiane, të dali dhe të flasë, se pas ka ikë. Në përgjimet e fundit prokurorisë italiane, ku flitet për Ezar Taçin. Për ty e kam, hajde. Po, a jeti zvëndshkrye ministri që në përgjimet e prokurorisë italiane del... Po, po, për ty. A jeti krye ministri, a jeti zvëndshkrye ministri, o ti, qonë kam, o ti. Shiko, mos mu drejto mua si këshu, or, o kone. Kone, mos mu drejto mua si kone, se e mësuar me këta. Ju të rejtë vëmëndjen, zoti Saljani, kujdes etikën. Zoti Saljani. Ndërpritet seanca për 5 minuta, ndërpritet seanca për të mbajtur qëndrim.